Shprushgurët e Iliris, në përgjurme të Dardanis, do të ndez zjarin Kosova, dritë për ty, Ibrahim Rugova. Jam Toni Dovllani nga spektakli Dancing with the Stars e jeni të shikuar Alba Life. Congratulations, Alba Life TV, on your 5th year anniversary. And thank you for all you do for the Albanian American community in our city. Drit për ty, drit për ne, kemi djele një adhe, kuna pret nana të sofra, kuna lil kanga të votra, o gurur ti në gjithë man Kosova. This is Sandra Gare, and we are on Alba Life TV. I'm very happy to be here, and this is the closest I've been to Tepelena in my entire lifetime. But I hope to see you all soon. Bye, Alba Life. Një televizionit Alba Life ne synojmë të mbajmë lidhje të vazhdueshme me trojet tona, të cilët do të gjejnë pasqyrimin e tyre në programe televizive. A keni menduar që fëmijët tuaj të mësojnë gjuhën e ëmbël shqipe e të mbajnë lidhje me familjet e të afërmit tuaj këtu dhe në atë? Ju kujtojmë se shkolla është institucioni më i kualifikuar për të mësuar gjuhën, historinë, kulturën dhe traditat e popullit shqiptar, si dhe për të krijuar shoqëri e lidhje të ngushta mes komunitetit ton këtu në Mërgjim. Prandaj shkolla shqipe Alba Life është përzgjedhja më e mirë me përvojë në Staten Island dhe në Brooklyn. Ajo zhvillon mësimet në shkollat publike në adresat që po shfaqen në ekran. Mësimet zhvillohen në grupe të vogla dhe me mësues mjaft të kualifikuar. Mos vononi të regjistroni fëmijët, pasi çdo gjë është në dobin tuaj të mos asimilimit të gjuhës dhe forcimit të marrëdhënieve me familjet e të afërmit tuaj. Për sqarime më të hollësishme, kontaktoni zotin Qemal Zylo në 917 209 8150 ose emailin që po shfaqet në ekran. Ju mirëpresim. Unë jam Kristina Melo. Mirë se vini në shkollën shqipe Alba Life. Shikoni Alba Life TV. Ju përshëndesim në emër të shkollës shqipe Alba Life dhe ju mirëpresim në shkollën tonë. Hajdeni. Shkolla shqipe Alba Life. Jam Toni Dovllani nga spektakli Dancing with the Stars e jeni të shikuar Alba Life. Qindra shqiptar, përfaqësues organizatash dhe të personalitetet të shquara amerikane u mblodhën të gëzuar për të festuar 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës në New York, të organizuar nga Gazeta Illyria. Mbremjen e ka moderuar plot kultur zoti Sulejman Gashi. It is an honor and privilege for me tonight to have been given this opportunity to host this event. A I tha se ndije I privilegjuar që të prezantonte këtë mbrëmje kushtuar 5 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Ne theksoi ai, sot do të nderojmë dhe kujtojmë të gjithë ata që dhanë jetën për Kosovën, si dhe të tjerë që kanë kontribuar për çlirimin e saj. Ne duhet të kujtojmë se liria erdhi me gjak, guxim dhe krenari vazhdoi moderatori. Zoti Gashi kujtoi dhe letrën që presidenti Obama ka përshëndetur 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, dërguar udhëheqësve të saj nga shefi I diplomacisë amerikane zoti John Kerry. Zoti Gashi I ftoi të gjithë pjesëmarrësit të çoheshin në këmbë, pasi do të interpretoheshin 3 hymnet, amerikan, I Kosovës dhe I Shqipërisë. Hymni amerikan u interpretua mjeshtërisht nga sopranioja e shquar zonja Lindita Mezini Lole, ndërsa hymni shqiptar u interpretua me profesionalizëm nga këngëtari I mirënjohur zoti John Krasniqi. Mbrëmjen e ka bekuar Dom Pjetër Popaj, famullitar I kishës Zonja e Shkodrës. Heroic Kosovo went through Calvary, struggling and suffering to the point of dying, but by the help of the Almighty God in heaven and America on earth, Kosovo rose again to its independence. Today we rejoice in this merited freedom desired from our forefathers. Today we pray that the leaders of Kosovo use their wisdom and peace to guide the people in freedom and prosperity, keeping the moral values in family and society, protecting human rights with peace, unity, and understanding, always stressing the things that unite us as Albanians.
We thank our forefathers, too, who shed their blood to give us a history of honor and praise. Our Albanian land was washed clean with their blood. They fought for the highest values in life, their trust in God, trust in one another, what we call besa, honor and fortitude of our people. We pray that we too will imitate them as we continue living these values and teach them to the coming generation. Learn to help one another in need, living as brothers and sisters of the same blood, same history and tradition, always in peace with God and in peace with one another. So happy 5th anniversary. Praise and honor to our heroes. God bless Kosovo. God bless Albania. God bless America. God bless you all. Thank you. Moderatori i mbrëmjes ka prezantuar zotin Vebi Bajrami, botuesin e gazetës shqiptaro-amerikane Illyria, një nga antarët më të vjetër të stafit të gazetës krijuar qysh në vitin 1991. Zoti Bajrami ka qenë drejtori i shërbimit shqiptar në zërin e Amerikës dhe një antar aktiv i komunitetit shqiptaro-amerikan, si dhe autor i librit shumë voluminoz Shqiptarët e Amerikës. Ladies and gentlemen, dear compatriots and friends, I thank you very much for joining us to celebrate the 5th anniversary of the independence of Kosovo. We have a lot to celebrate. The independence of Kosovo has been a successful story. About 100 countries recognize the independence of Kosovo, and the rest will do so in the coming years. The independence of Kosovo has cemented peace and has opened the way to the progress in the Balkans. I want to thank some special guests we have here today, some diplomats, some member of Congress. I would like to thank first former publisher of Illyria newspaper for coming here today, Mr. Harry Bayraktari and Ekrem Barla. I would like to thank Father Peter Popa for blessing this event and for his nice words. Imam Edin Joni was invited, but he's not show up. I don't know, maybe he's going to come later here, he's going to join us. I would like to thank for coming here today my friend, Congressman Elliot Engel. Ambassador of Kosovo to United States, Mr. Akan Ismail. Albanian Ambassador to United Nations, Mr. Farid Goyler. The Council of Republic of Kosovo and Europe, Mr. Bekim Seydiu. First, yes, Ambassador to Albania, our dear friend, Mr. William Rice, who came all the way from Washington to join us today. Thank you for coming. I would like to thank the General Counsel of Albania in New York, Mr. Vital Mishko. I would like to thank also Mr. Kristin Spahio from the Council of Jerusalem, who came all the way from Albania. I see Barjona is here. First, Assemblyman, Albania Assembly in New York. I would like to thank you for coming, man. Also, I would like to thank Mr. Ken Biberai, who is running for New York City Council. Thank you for coming. I would like to thank also Mr. David Phillips, who is the author of the recent books on Kosovo. You can have the brochures in front of the door. Thank you for coming. The author of many books in Albania, Anna Delilio. And in the end, I would like to thank my friend for 20 years.
He is from Albania, from Shkup, from Macedonia. His name is Muhadin Bela. He is colonel. I would like to thank him too for coming here today. I don't want to keep you long with speech. I wish you the best for tonight. I hope you're going to have a great time. Again, thank you very much for coming and see you on 6th anniversary of Kosovo's independence. Thank you very much again. Pas përshëndetjes nga botuesi i Gazetës Illyria, u shfaq një dokumentar i shkurtër ku nderoheshin një sër personalitetesh të cilët nuk ndodheshin midis nesh, por ata sakrifikuan dhe kanë dhënë një kontribut të vyer për çështjen e Kosovës. Dokumentari është realizuar në bashkëpunim të ngushtë me Gazetën Illyria, me regjisor zotin Andamion Murataj, i cili ka fituar çmimin Ariu e Argjend për filmin Falja e Gjakut në Festivalin Internacional në Berlin. Teksti i dokumentarit është shkruar nga zoti Ruben Avxhiu, një herazi dhe editori i Gazetës Illyria dhe lexuar nga aktori i shquar James Biberi. Ne, udhëheqësit e popullit tonë, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate shpallin Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. On February 17, 2008, a new country was born, the Republic of Kosovo. Only a few years ago, this was a tragic land, torn by war and hate, devastated by violence, with ethnic cleansing and mass graves. It was also a land of hope and faith, of resistance and bravery, of endurance and sacrifice, and in the end, freedom won. Five years ago, Kosovo declared independence. Today it celebrates proudly its entrance to the international stage as it is recognized by 98 countries of the world, including the United States, Canada, Japan, and 22 out of 27 members of the European Union. There has been a lot of progress. The inter-ethnic relations have improved, and minorities enjoy a package of rights and privileges unprecedented in Europe. Kosovo today is a factor of peace and stability in the region. That is why today we celebrate with our heads held high, and we are gathered here today to remember some of the people who helped Kosovo achieve its freedom and independence. We remember also those who were key figures in the Kosovar resistance and who envisioned the youngest independent country for one of the oldest people of Europe. Kosovars today hold in high regard the principled leadership of the United States of America, which led the international community in liberating Kosovo and then recognizing its independence. This did not come as a surprise to the Albanians. President Woodrow Wilson was the one who saved what could be saved of the Albanian motherland after World War I, although Kosovo was sacrificed and left out of the borders to become a colony of Serbia by the European powers. When the clock of history struck again, it was the United States of America which led Europe to fix the errors of the past. That is why on the 5th anniversary of its independence, Kosovo expresses its gratitude to the people and the government of the United States. The line of U.S. presidents who helped change forever the fate of Kosovo begins with George H.W. Bush. President Bush's mandate was ending when the Serbian dictator Slobodan Milosevic was destroying Yugoslavia. When President George H.W. Bush issued what came to be known as the Christmas warning of 1992, he gave Milosevic a red line. If the Serbs would take the war south to Kosovo, the United States would not stand aside. Milosevic dismissed that warning and continued through with his bloody plan, testing the real leadership and the world vision of the United States. Albanians are forever grateful to the 42nd President of the United States, Bill Clinton, and his Secretary of State, Madeleine Albright, who created a coalition and led the international intervention in Kosovo.
This is the first war in the history of NATO. It was 1999 when, after years of peaceful resistance, Serbian forces started the military campaign of ethnic cleansing. The Kosovo Liberation Army engaged in a disproportionate defensive war, becoming effectively a brave obstacle to the Milosevic regime. War crimes took place. Kosovo and the region faced a humanitarian catastrophe. Please help us. My fellow Americans, today our armed forces joined our NATO allies in airstrikes against Serbian forces responsible for the brutality in Kosovo. We have acted with resolve. After an excellent campaign of 78 days without a single casualty from the NATO troops, Kosovo was liberated. More than 1 million Kosovar Albanians who had been forcibly deported were returned to their homes. Expressing the eternal gratitude for their liberation, Kosovars raised a statue of President Bill Clinton overlooking the boulevard that bears his name. With the restoration of peace and dignity for Albanians, it became clear that only an independent Kosovo could guarantee a long-term stable region. George W. Bush became the first U.S. president in office to visit Albania. He was greeted enthusiastically by hundreds of thousands of people who rushed in the streets to express their traditional love and friendship for the United States of America. It was there and then when President Bush declared, "We believe Kosovo ought to be independent," signaling a move forward in the position of the United States. I'm a strong supporter of Kosovo's independence. I'm against any partition of Kosovo. He took the courageous decision to support Kosovo's declaration of independence that inspired a wide and substantial wave of recognitions by most of the democratic world. Presidents change in the White House, but not the unwavering support of the United States for Kosovo. The election of Barack Obama as President of the United States was a moment of inspiration also for the Albanian people. Historic symbolism is best understood by peoples and nations who have fresh memories and experiences of discrimination and persecution. The leadership of President Barack Obama and his administration's continued efforts to secure worldwide recognition for the independent Kosovo are deeply valued among the Albanian community. After the war, Kosovars elected the man of peace, Ibrahim Rugova, to lead them once more as the first elected president of Kosovo, setting a terrific example by responding to violence with a message of peace and faith. Throughout his life, he opted for peace, but he never backed away from the project of independence. He had once declared the independence of Kosovo in 1992, 16 years before the world came around to support his vision. That stands as testimony of his historic peaceful legacy. By the mid-90s, it was becoming clear that Serbia was not interested in peaceful solutions. Milosevic saw it as a weakness and a chance to crush the Kosovar Albanian resistance. The lack of a clear political solution increased the number of young Albanians who were convinced that they had to turn to the armed resistance and defend themselves. Soon the Kosovo Liberation Army surfaced with military actions and political messages. What made the difference in the eyes of the international community was the KLA's clear position against any violence on civilians. Among resistance leaders, one figure dominates the recent history of Kosovo, the legendary Mbremje, son of the freedom-loving people of Zrnica, the inspirational icon of Kosovo's liberation war. The Serbian army several times surrounded but failed to capture him alive. It was March 1998. A total of 53 people, including old people, women, and children, were killed by Serbs during the heroic resistance in Prikaz. However, they failed to kill his dream. Mbremje's heroic act became a turning point in history. Thousands of Albanians, not only from Kosovo, but from all over the world, returned to Kosovo and joined the fight for liberation. Today, Kosovo is an independent country, and the place of Yashari's ultimate sacrifice has become a shrine of resistance and freedom. Since the liberation of Kosovo, the military war is over, but a diplomatic war is still going on. Serbia is working hard to rewrite history, hoping to manipulate the emotions of the American people by wrongly presenting the Albanian resistance as religiously motivated, while even the Muslim Albanians are famous for their humanity, as it was their unparalleled contribution of saving Jews during the darkest hours of World War II.
However, in 2004, the Serbian efforts were shattered, especially by a testimony in the United States Congress of a leading religious figure in Kosovo, Mark Sopi, the Catholic Bishop of Kosovo. He rejected the Serbian claims and declared that the Albanian Christians stood side by side with their Albanian Muslim brothers in asking for independence of Kosovo. The courageous cleric who refused to abandon his parish in Kosovo during the war and stood up to Serbian pressure and threats to make a statement against the Liberation War passed away in 2005. For his contribution to the independence of this country, he will never be forgotten. Kosovo is thankful to those U.S. politicians, diplomats, and Albanian community activists who denounced the reality of Albanians in Yugoslavia back then when no one else would. History credits William Broomfield, a congressman from Michigan, and Ekrem Barda, a distinguished Albanian-American businessman and former publisher of Illyria newspaper, for causing one of the first cracks of the Yugoslavian myth as a harmonious federation of nations. In 1986, when Albanian-American Peter Evezaj traveled from Michigan to visit his birthplace in Montenegro, accustomed to discriminating Albanians, the Yugoslavian state security arrested and illegally imprisoned him. With the help of Congressman Broomfield, Ekrem Barda, and other Albanian activists were able to bring this issue to the U.S. Congress. A taboo was broken. Yugoslavia agreed to release Peter Evezaj and to end the fabricated case against him. The cause of Kosovo gained ground in Washington, D.C. when U.S. Senator Bob Dole threw his support behind it. Mbremje was an Albanian-American activist that played a crucial role in educating Senator Dole about Albanians oppressed under Milosevic rule. In 1990, Senator Dole led a fact-finding congressional delegation to Pristina and confirmed the claims of Mbremje and the Albanian community. In 2003, at a National Albanian-American Council event, Bill Clinton and Bob Dole both admitted that they had differed on many things, but never when it concerned Kosovo. Among the earliest Albanian friends, one is painfully missed today, Tom Lantos. He was the only Holocaust survivor in the U.S. Congress, and few people could understand as well as he did the plight of the Kosovar people. He was one of the first U.S. politicians to visit Kosovo as the leader of the Committee of Foreign Affairs and the House of Representatives, and encouraged the White House with a rare bipartisan support to favor the independence of Kosovo. Tom Lantos constantly referred to the monumental act of the rescuing of Jewish people by Albanians during the Holocaust. It is hard to find a U.S. politician who is more popular among Albanians, not only in America, but all over the world, than Congressman Elliot Engel. For nearly 2 decades now, he co-chairs the Albanian caucus in the U.S. Congress and has echoed the concerns and the viewpoints of Albanian Americans in the U.S. Capitol. Working closely in the U.S. Congress with Jim Moran, Bill Pascrell Jr., Dana Rohrabacher, Susan Molinari, Peter T. King, Sandra Levin, David Bonnier, Benjamin Gilman, and Gary Peters, they achieved a lot for the rights of the Kosovar people. In the late 80s, Harry Bayraktari, a distinguished businessman and founder of Illyria newspaper in New York, knocked on the door of Congressman Engel's office and spoke to him about the plight of the Kosovar people. Since then, for a quarter of a century, they have been friends and collaborators for the cause of Kosovo. In his first effort to visit Kosovo, Congressman Engel was stopped from crossing the border by the Milosevic police. He promised then and there that soon the situation would be reversed, and they would be the ones preventing Milosevic to ever get back into Kosovo. His promise was kept. Few Albanian Americans knew their way around in Washington, D.C. in the 80s, but they found in a newly elected congressman from Westchester, Joseph Diaguardi, one of their first staunch allies in Capitol Hill. On his part, Diaguardi discovered an Albanian line in his family history. His father came from an Arbresh family in Italy. In 1989, Diaguardi went on to found the Albanian American Civic League, one of the first Albanian lobbying organizations. While for many years, a number of community organizations also worked hard to promote the cause of Kosovo in the U.S., among them, the Democratic League of Kosovo for U.S., Kosovar League National Front, the Albanian Kosovar Youth in the Free World, Yusuf Gurvala National Club, Dave Joe Dooley Foundation, Homeland Calling, and Vacha Federation.
The hearing held in U.S. Congress in 1990 was the first confrontation between the leaders of Kosovo and Serbian representatives. Kosovo became a topic of importance in the U.S. Congress. Washington had to move from words to actions on the issue of Kosovo. One of the influential politicians who pushed for a proactive U.S. role in the Balkans was Senator Paul Simon, a great believer in the importance of the leadership of the United States in the world. He advised against making the Rwanda mistake in Kosovo, and President Bill Clinton heeded that message. Richard Holbrooke, one of the best diplomats in U.S. history. He worked intensively for a peaceful solution. He is simply one of the giants of American foreign policy. Today, his work remains a testimony that the United States and its NATO allies used forceful action only as a last resort in liberating Kosovo. Ambassador Holbrooke was the first U.S. official and diplomat to meet with the representatives of the Kosovo Liberation Army, and after the war, he was one of the first to voice his support in favor of the independence of Kosovo. The liberation of Kosovo did not come easily. Despite the growing support in Washington and in the world, the depth of the tragedy was still hard to understand. Serbia was denying the terrible truth on the ground, and the Kosovars lacked the means to prove the tragedy. It took the courage of one principled man who offered his testimony to the world. Today we stand united against those who committed this crime against humanity. The deaths in Racak demand justice, and justice must be seen to be done. Ambassador Walker discovered the massacre of Racak. The world learned about it, and NATO allies were convinced that only military intervention could stop a Srebrenica scenario in Kosovo. Few people have contributed more in transforming the lives of the people in Kosovo than James Hooper. James Hooper was an important U.S. diplomat to deal with the issue of Kosovo early on. Retired from the Foreign Service, he was quoted regularly by the media in favor of the NATO intervention in Kosovo. In the 5th anniversary of Kosovo independence, a number of Albanian Americans who sacrificed their lives for Kosovo are missed. Brothers Uli, Agran, and Mehmet Batici, in the spring of 1999, abandoned their quiet lives in America to join the Atlantic Battalion's fight for the liberation of Kosovo. At the end of the war, they set a great example of tolerance and understanding by providing protection to a gypsy family in the war-ravaged country. The Baticis were U.S. citizens, but that didn't stop the Serbs from executing them. The United States pressed Serbia to start an investigation. A number of Serbian soldiers have been sentenced to prison, but those who gave the order in the chain of command were never punished. The Batici brothers remain a symbol of pride, not only for the Atlantic Battalion, but an inspiration to the Albanian American community everywhere. In 1999, Naje Egriu left the United States and fought alongside the KLA. 2 years later, he decided to join the battle again, this time for the liberation of Preševo, but he suffered a heart attack prior to his departure. His last photo shows him in an airport saying goodbye to his daughter. He will never be forgotten, because throughout his life, he was ready to give everything to the national cause. For several decades in the United States, tireless efforts of Tahir Kernaya were present in hundreds of rallies. Known as Bob Tahiri, he was one of the bravest among the brave. He was always in the forefront, even under the threat of assassination from the Yugoslavian Secret Service. Bob Tahiri passed away in 2002, happy that his dear Kosovo was liberated and the independence was not far away. His stand and his commitment to the cause will always be remembered with great respect. The national cause is one, and Kosovo is only part of it. For it to succeed required the engagement of Albanians of all regions and all backgrounds. As a student in the University of Pristina, Pashko Tamaj from Hoti of Matsia Move participated in the protest of 1981. After the violent crash by Yugoslavian tanks, he immigrated to the United States and initiated Dead Joe Lulji Foundation to support the identity of Albanians in Montenegro. He actively worked for the freedom of Kosovo until he drew his last breath in New York in 2002. Johan Gashi was a teacher and an activist. He was born and raised in Albania. His Kosovar father had played a crucial role in establishing the education system in the independent Albania after 1912. When the time called for it, he traded his pen for a gun.
In the United States, Gazeta was both an educator and a community leader. He founded the League of Kosovo and was a true Albanian patriot until the end. The pen is mightier than the sword. Peter Mbremje is an Albanian-American scholar with an immense contribution to the Albanian studies. Since the late 60s, he published several studies on Kosovo, which remain an invaluable reference to its history. Visiting the free Kosovo was one of the happiest moments of his life. Safete Juka was one of the first female Albanian-American scholars. She immigrated to the United States with her family and taught at Georgetown University, Washington, D.C. One of her main works, Kosovo, the Albanians in Yugoslavia in light of historical documents, was a monography published in New York in 1991. As an expert on Kosovo, she was consulted by the Department of State and interviewed by the media during the war. Albanian-American scholars were not the only ones who shed light on the conflict in Kosovo. One of the non-Albanian academics is Ana Delelio. She has contributed with numerous excellent articles on Kosovo and has researched and written extensively on Adem Yashari and his family and the symbolism of their courageous act. Her formidable studies are a must-read for anyone interested in the country. Janusz Bugajski has gained the respect of many Albanians through his commentaries, which have played a great role in shaping the public opinion. Daniel Serwer, a distinguished expert, has been working as an envoy and intermediated between warring factions, trying to build bridges and forge peace and reconciliation. They continue to write valuable commentaries on the current developments in the Balkans, and Albanians are very grateful for their support to the independence of Kosovo. Kosovo and the Balkans live in a different reality today because of the work of all these people. We honor their work and we look towards the future with optimism. The Declaration of Independence is the beginning of a journey, and challenges lay ahead. 8 million Albanians now are closer than ever. The integration of the education system, sports, cultural spectrum, and economies have just started. It is the work of the heroes that we honor today that obliges us to work for a better future for Kosovo and the Albanian nation. Pas dokumentarit kanë përshëndetur pavarësinë e Kosovës ambasadori I Republikës së saj, zoti Akan Ismaili. But I'm here to recognize people who have helped create those relationships. And those relationships were created with hard work, hard sacrifice, and hard efforts by you. And we will deeply appreciate and deeply thank for a very long time for this. It's our duty, and here, I'm here tonight, and I'm very happy and privileged to be with my colleagues from our diplomatic team. We have here our face of government with work with our community, head of the General Consul in New York, Ambassador Viking Sediu. And I also am very happy and honored to have here our first security attaché, a member of KSF, General Gashi. And we are here inviting you and asking you to help us work together, because we need to cultivate and we need to strengthen the relationship with the United States even further. 5 years after independence, a lot has been done, a lot of work has been achieved, a lot of goals are there, but there is also a lot that we expect. And we will not achieve that unless we work together. And I want to just mention one area, one task, one goal that we have to work and we have to do together. And that's helping Kosovo get into the NATO, helping Kosovo get membership in the NATO. It's for multiple reasons, but primarily because it will be the first time that we show the intent of people of Kosovo for our future and for the direction that we are going to go as a country, as a society, as people. I'm very proud also and very happy that in this quest, we are also receiving help from the United States. And we have acquired a new friend, and that's from the National Guard of Iowa, who has been for more than a year now a partner of KSF through National Guard, the National State Partnership Program.
and we have National Guard of Iowa working side by side with KSF to help it on the path towards NATO. We need all of your help, we need all of your support, and we need to work together with you. I'm here tonight and also very happy to see among us, for the first time, an elected Albanian official, in Mr. Jonaj. And I believe that it should serve as an inspiration for many others to join. Finally, I will not go long. I will just want to bless Albanian Americans, bless United States, bless Kosovo. Zuar edhe urime. Më pas përshëndeti dhe kongresisti zoti Eliot Engel, I cili ka qenë vazhdimisht avokati shqiptarve dhe po vazhdon të luftoj për të drejtat e tyre në shtëpinë e bardhë. The bond and the friendship between the United States of America and Kosovo will continue to exist and exist very, very strongly. And I'm happy to say in my new position on the Foreign Affairs Committee, I'm the ranking member of the Foreign Affairs Committee. I'm very, very happy to say that we will be going to Kosovo, we will be having hearings about the Balkans, and we will be doing everything possible to make sure that not only is Kosovo a free and independent nation, which it is, but that more and more countries recognize Kosovo. We now have 98. I keep telling these different countries, who wants to be 99 and then lucky 100? It's going to happen, and it'll happen soon. Of all the work I've done in Congress in the 25 years I've been fortunate to be a member of Congress, the best work that I've done is the work that we've done together. The work to ensure a free and independent Kosovo, the work to ensure a free Albania, a NATO country, the work to ensure that all Albanians are free, whether it's in the Balkans or the United States or anywhere around the world. And I want to say that the Illyria newspaper has done a very, very wonderful job. Mbremje is a great friend, as is Mbremje and Harry Baraktari, who were the editors before. And in 1989, my very first year in Congress, I always repeat this story. Harry Baraktari came into my office to talk to me about Kosovo. And when he started telling me it was the year that the autonomy was taken away, or just after the autonomy was taken away, and I started to go on the floor of the Congress and talk about Kosovo. And at that time, most members of Congress didn't even know what Kosovo was, or where it existed, or anything else. Now they know. They know that Kosovo is a great friend of the United States. They know that the United States has a stake in a free and independent Kosovo. And as I've said many, many times before, the borders of Kosovo are sacrosanct. They cannot be changed. The parallel institutions of the North must be dismantled, and the Serbs must adhere to all their agreements. They must carry out their agreements. It's very important. I met yesterday with UN Ambassador Susan Rice in my office and spoke to her about Kosovo. The day before, I met with Lady Ashford, the head of the European Union, and spoke with her about Kosovo. I have every single day, as chairman of the Albanian Issues Caucus, never forgotten to talk about Kosovo and push the powers that be in Kosovo to make sure that Kosovo is respected and that Kosovo ultimately becomes a member of the European Union and a NATO member as well. Now here in New York, the Albanian American community has made wonderful, great strides. We have, as mentioned before, I want to mention him again, Mark Jonaj, who's the first Albanian American to serve in Albany in the State Assembly. From the Bronx, where I'm from, we have Lisa Melikai. Lisa, say hello. She's the first Albanian American woman to be a council member in New York. And so we see the community is moving along, and by the way, the two of them represent both political parties, Democrats and Republicans, because the issue of Kosovo is a bipartisan issue. We all believe in freedom, and we all believe in peace and freedom for the Albanian nation. So let me say in conclusion,
Working together, we all have made a change. Working together, we've made a difference in people's lives. There is still a long way to go, that's true, but the Albanian nation is freer now than it's ever been in hundreds of years. And I'm so proud of the partnership that the United States of America has played in that role. What I said to Susan Rice yesterday, the UN ambassador, was this. I said, wherever Americans go, all around the world, there are no people that are friendlier to the United States of America than the Albanian people. And that's the truth. And so I just want to tell you that as long as I'm in Congress, I will continue to fight for the Albanian nation, and working together, we're going to ensure that the United States and Kosovo, the United States and Albania, and Americans and Albanians together always march together because we're friends, we're allies, we're one. Happy birthday, happy anniversary, Kosovo. It's been a wonderful 5 years. Thank you and God bless. Kanë përshëndetur gjithashtu përfaqësuesi i përhershëm i Republikës së Shqipërisë në Kombet e Bashkuara, zoti Ferit Hoxha, i cili ka sjellë zërin e shqiptarëve në mbrojtje të drejtave të tyre në Kombet e Bashkuara. Thank you very much, Ms. Degash, for your kind words, and thank you, Baby, for inviting me and making me part of this wonderful party. I would start by saying and by conveying the congratulations to everyone in Kosovo, to everyone here, and the greetings of the President of the Republic of Albania, of the Prime Minister on this holy occasion, and virtually and exactly of everyone in Albania. We are all part of this celebration. As it was shown by the excellent movie, a moving movie, a painful but excellent testimony of what has happened in Kosovo during the last 25 years, the 17th of February didn't come easy, but it has made its way in history. What was wrong during a whole century was finally made right. What was the nightmare in modern Europe transformed into a dream, and nowadays we have an ever stronger reality. Albania will always be particularly grateful to the United States government and people for their historic contribution, and what Congressman Engel said a while ago is part of this wonderful long-living contribution of this blessed country to Kosovo, to Albania, and to Albanians. Together with the European allies, they made sure that Kosovo's future doesn't belong to the past. This cannot and will not be forgotten. Freedom is all we wanted in Albania, in Kosovo, and everywhere in the Balkans. Freedom is what we have, and freedom works. But freedom comes with responsibility, it comes with accountability, and we have to be responsible to ourselves, accountable to ourselves, accountable to our partners, and accountable to all those who made it that we are where we are today. On this day, we look back, and with satisfaction, we realize that in the course of the last 5 years, democracy has taken root in Kosovo. A vibrant young population is eager to actively contribute in facing the challenges of economic development and progress. International recognition has further advanced, and integration of Kosovo into the Euro-Atlantic and world mainstream is well underway. Në këtë mbrëmje nderuan me përshëndetjet e tyre zoti Mark Gjonaj, shqiptari i parë që fitoi vendin në Asamblenë e Shtetit të New Yorkut dhe që do të luftojë vazhdimisht për çështjen shqiptare. And in drafting that resolution, it took me back to 1980s. And many of you here from the borough of the Bronx, if you recall, on the bridge just outside of the Bronx Zoo, under the tunnel, someone had written with a roller, Kosovo Republic. And I remember passing by that bridge daily, and everyone looking at that sign and they're saying, Kosovo Republic, Kursbakat. I recall those days.
I'm sure many of you here recall those days, that we were fighting for a republic, not an independent nation. It tells you that we can dream big, work hard. I hope the day comes that I drive by that same bridge and someone paints an ethnic Albania. And when we see that sign of an ethnic Albania, we may start that process of never. But as long as we talk about it, think about it, and fight for it, it's all possible because we live in the greatest country of all, the United States of America, and there is no stronger ally to Albanians. God bless you, God bless America, and God bless Albanians wherever they are. Thank you. Kanë përshëndetur dhe zoti Ken Biberaj, I cili është kandidat për në Këshillin e New Yorkut. Tonight, we celebrate the 5th anniversary of Kosova's independence. It's truly a milestone in our history as Albanians, and I feel humbled to be among the guests that are here tonight, given the opportunity to speak about our future. I'd like to thank Illyria and Vjetorit for their leadership and for organizing tonight. Në këtë mbrëmje ishte I ftuar një mik special, zoti Kreshnik Spahiu, I cili kishte udhëtuar nga Shqipëria për të festuar 5 vjetorin e pavarësisë këtu në New York. Zoti Spahiu është kryetari I Partisë Aleanca Kuqezi. Ai tha se duhet ju jemi mirënjohës Gandhi të shqiptarëve, Ibrahim Rugovës dhe UÇK-s. Ai përshëndeti gjithë pranishmit dhe tha se lindja e Kosovës nuk fillon 5 vjet më parë, as para 100 vjetësh, kur u shpall pavarësia e Shqipërisë, por fillon qysh me Skënderbeun. Shqipëria nuk ka ngjyrë roz, as blu, por ka ngjyrat e flamurit kuqezi. Good evening, ladies and gentlemen. I'm very happy to be here today among friends for a big celebration. Tomorrow is a blessed day for Albanians all over the world. The 5th anniversary of independence of Kosovo state. 100 years ago, the Albanians of Kosovo started fighting for freedom, for peace, for independence. Their efforts and their blood did not vanish. The Albanian flag was raised on the top of their guns. The Albanian state sovereignty was saved thanks to America, a man of great integrity, President Wilson, on the peace conference in Paris. At the time, one of the delegations that was able to guarantee promise for sovereignty was a group of the people from Vjetorit organization. And that's exactly the start of famous Albanian saying, "Stay strong, motherland, you have sons in USA." Those patriots, with their efforts, made possible accomplish democracy in Albania. Today is the day to pay respect for the Balkans Gandhi, the great personality of Albanian nation, former President Ibrahim Rugova. Recognition of Albanian cause and USA support made possible that most powerful political and military organization NATO to intervene and stop Serbian genocide in Kosovo. Today is the day to be grateful to President Clinton for his noble work toward independence of Kosovo. During his visit on December 1991, President Bush spring a new era. President Bush said something that is still in the mind of Albanians. Kosovo will be free. Albania will be a NATO member. Today, Albania is a member and Kosovo is free. Albanians are grateful to America. We are the most pro-American nation in Europe. Albanians
believe in God and USA. God bless America. God bless Albania. God bless Kosovo. But Kosovo is not a short story. Kosovo is a glory story. The birthday of Kosovo is not 5 years ago. The birthday of our nation is not 50 years ago. The birthday of our nation is not 100 years ago. Our history is not the color of red, is not the color of communism. The color of our history is not black as a nationalism. The color of our history is not blue as a Democrat. The color of our Albanian nation is starting and born to our hero, Gjergj Kastriot Skënderbeu, and is red and black. And I want to end my speech reminding you the paragraph hidden from Albanian nation anthem. Se Zoti vet e tha me gojë, se kombet shuhen për mbydhe, por Shqipëria do të rrojë, për të jetojmë ne. Faleminderit. Me respekt dhe nderim të thellë, foli zonja Jehudit Berskajm me origjinë hebre, e cila tha se tani jemi më të lidhur me Shqipërinë, me njëri tjetrin dhe historinë e saj. Ju jemi mirënjohës për çfarë keni bërë për hebrejt që u masakruan nga Hitleri, ndërsa ju i strehuat dhe i mbajtët në shtëpitë tuaja. Me mjaft emocion, u mirëprit fjala e profesor David Phillips, studiues dhe ish diplomat. Profesor Phillips ka kohë që merret me çështjet shqiptare dhe ka ndihmuar mjaft për shumë probleme. Ai kishte sjell me vete dhe vajzën e tij Maja, i cili e kishte edukuar me dashurinë për Kosovën. I love Kosovo. Kosovo. It was really a bit of a minor miracle that the United States went to war to protect the people of Kosovo from Serbia's aggression. And that miracle gives me great pride as an American and as a friend of the people of Kosovo. It was my honor to work as a senior advisor to Ambassador Richard Holbrooke, to work as a director of the Congressional Human Rights Foundation for Congressman Tom Lantos. What happened in 1999 didn't occur overnight. It required a decade of advocacy, and many people in this room are responsible for NATO's military action, for the struggle to free Kosovo, and then the nation building that occurred subsequently. There are some important lessons that we learn from Kosovo. The first is that freedom is worth fighting for. And I commend the UÇK and those that went to Kosovo in the Atlantic Brigade in order to defend the people of Kosovo. Of course, it's always preferable when you go to war to have legal authorization from the UN Security Council. But remember in 1998 that Russia was being obstructionist. So we may want to have authorization from the Security Council, but we can't give the UN a veto over US action. When US national interests and its moral obligation are in question, sometimes we have to lead, and sometimes that means that we act alone. The act of intervention was an event that occurred on a specific day, but the process of nation building is something that occurs over time. And that needs an enduring commitment from the United States and the international community. These important lessons about intervention are not only applicable to Kosovo, but they are also relevant as we face challenges in Syria and a looming threat from Iran. One of the important lessons from Kosovo is that no US president can go to war without domestic political support.
And it's truly remarkable how the Albanian American community mobilized awareness and political backing across both aisles through the Clinton and then the Bush administrations. Without the Albanian American community working effectively on Capitol Hill and with the executive branch, the events that occurred would never have happened. So many of you in this room know who you are. You deserve a huge amount of credit. And as I was walking in the hallway, I ran into a police officer from the NYPD, and he and I had met 15 years ago when it was time to recruit verifiers to go to Kosovo as part of the OSCE mission. That reminds me that the process of liberating Kosovo is something that takes time. Building a state takes time, and we do that for the future generations. And it's for that reason that I wanted to bring with me tonight my daughter, Maya Phillips, who's sitting at the table there. Maya, please stand. She knows that I love Kosovo. She's learning to love Kosovo as well. And I know that she will, and the younger generation here tonight, will also do their utmost to uphold American values, to promote freedom in the world, and to always remind us that without U.S. leadership, those who are oppressed don't have a chance for freedom. Kosovo is our lesson. Kosovo is our standard. Kosovo is our hope. Thank you very much. E veçanta e kësaj mbrëmje ishte se nderoi mjaft personalitete të shquara që nuk jetojnë më, trim ato UÇK-s që morën armët në dorë për të luftuar bishën serbe. Kështu në podium, drejtuesi i mbrëmjes zoti Gashi ka thirrur zotin Bytyqi, babain e 3 djemve, Agron, Mehmet dhe Ylli Bytyqi, të cilët dhanë jetën për çlirimin e Kosovës. Si bab, ata gjithmonë i kenë, po faleminderit Perëndisë se ke malo. Më kanë betë edhe tre kanë lindën. Familja jonë e popullit shqiptar, që këtë gjithë ju, së bashkë me juve, nuk do të humbet, por do të shtohet. Në emër të familjes e Griu, ka përshëndetur zoti Emine Griu, kryetari i organizatës Push. Vllai i tij Naxhi e Griu është një martir i lirisë së Kosovës. Zoti e Griu foli me emocion dhe në kokën e tij vendosi kapelen e babait, duke përcjellë mesazhin e të atit të tij nga njëri brez në tjetrin për ta dashur Shqipërinë, për të luftuar për të kurdoherë kur të lypet nevoja. Pas kapelës së babait vuli kapelen e UÇK-s së vllait të tij Naxhit, i cili luftoi deri në fund të jetës dhe i ruante ato si gjërat më të shtrenjta të jetës së tij. Më vonë në podium u ngjit shkrimtari i shquar zoti Naum Prifti, i cili përshëndeti në emër të familjes për vllain e tij, profesor Petër Prifti, i cili u përkujtua me nderime në këtë përvjetor të pavarësisë së Kosovës. Falenderoj Gazetën Illyria dhe gjithë stafin e saj për këtë mbrëmje shumë të bukur për 5 vjetorin e Kosovës, për të nderuar gjithë figurat që kanë punuar për të për një kohë të gjatë, me gjithë shpirt dhe me vullnetin e tyre për të sjellur popullit Kosovës lirinë e ndërruar prej kohësh. Petër Prifti është i vetmi nga, të themi, shqiptarët e Amerikës që ka shkruar për 30 vjet në radhë artikuj të ndryshëm për Kosovën. E filloi atë punë që më 1968, kur doli për herë të parë Kosova Republikë dhe vazhdoi deri në 1999. Atëre, kur u bë ndërhyrja e NATO-s për çlimin e Kosovës. Dhe ngjall një koincidencë e bukur, sepse ai mblodhi të gjitha shkrimet e tij anglisht dhe i bodoi Universiteti i Kolumbias. Ishte një libër që kërkoi shumë në atë kohë dhe ngjall një gjë
të themi signifikative e rrallë që e nderon atë si autor, se libri brenda vitit u botua edhe ishte natyrshme se Amerikanët edhe anglisht folësit në përgjithësi. Jo nuk i dini qësjes e Kosovës, po atë nuk dinin kubit e Kosovës. Dhe ai libër ndihmoi shumë rrethet shkencore dhe akademike të Amerikës të njiheshin me çështjen e Kosovës, e cila shpuri pastaj në përkrahjen e madhe të qeverisë amerikane për ndërhyrje ushtarake në Kosovë, që i solli lirinë e popullit kosovar. Kështu, unë jam krenar për vllajin tim që punoi kaq me përkushtim për Kosovën, po ashtu edhe për Safete Jukën, edhe për Arshipipën, edhe Rëpishtin, të cilët të tre kanë botuar libra për Kosovën. Urime, suksese dhe egzalti pavarësinë me mira vjetë. Në skenë kam përshëndetur zoti Rexh Xhakli për pavarësinë e Kosovës, i cili së bashku me bashkëshorten e tij, doktore Shpresa Xhakli, kanë kontribut për Kosovën. Mbrëmja u bë dhe më e bukur nga artistët e mirënjohur, zonja Lindita Mezini Lole, zoti Arben Krasniqi dhe Gjon Krasniqi, zonjusha Dërgjonaj, që shoqëroheshin në tingujt e muzikës nga Orkestra Alba, që drejtohet plot kulturë nga zoti Edmond Xhani. Jam e Krembardha, jeni duke shikuar televizionin Alba Live. Të dashur bashkëdhetar, ndodhemi në Pasha Event në Manhattan, ku Gazeta e mirënjohur Illyria ka organizuar festën e madhe për 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Në këtë mbrëmje do të nderohen mjaft personalitete të shquara shqiptare dhe amerikane, të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për pavarësinë e Kosovës. Këtu pranë kemi 3 aktivistë të shquar të organizatës së mirënjohur Ana e Malit, të cilët kanë ardhur për të nderuar 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Le ta fillojmë me ish kryetarin e shoqatës Ana e Malit, zotin Nasir Çobaj. Kozeta, faleminderit. Për ne të Anës Malit, pavarësia e Kosovës jo që është nderim për krejt komin, por edhe në veçanti për ne shqiptarët e Malit të Zi, e sidomos të Anës Malit, ku kemi Hasanin, Sabriun, e shumë anamalës tjerë, të cilët zanafilet e ditunis, do të të shkrimit, të këndimit edhe të profesionit i kanë arrit në universitetet edhe fakultetet e Kosovës. Prandaj për ne është nder, të jemi pjesë e këtij aktiviteti dhe njëherë të urojmë Kosovës shtet formimin e saj e inshallah mbaron me bashkimin e trojeve shqiptare. Organizata e mirënjohur Ana e Malit besoj se priti me shumë kënaqësi ftesën nga Gazeta Illyria, e cila vazhdimisht ka pasqyruar aktivitete të ndryshme dhe ka qenë një motor për pavarësinë e Kosovës. Gazeta Illyria ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm, me kënaqësi, na përveç të thotë aktiviteteve që ka bërë Gazeta Illyria, çdo herë kemi pas përkrahjen edhe të gazetës në aktivitetet tona, kështu që është një bashkëpunim ndërmjet njerëz shoqat me mjetet e publikimit. I nderuar Hasan, 5 vjetori i pavarësisë së Kosovës, sigurisht që ju jep emocione të veçanta. Natyrisht është një ngjarje jashtëzakonisht e rëndësishme. Ashtu unë mendoj që është një ngjarje historike, një ndër ngjarjet më të rëndësishme jo vetëm popullit Kosovës, po të mbar popullit shqiptar. Uroj që pavarësia e Kosovës të jetë e përjetshme për të gjithë shqiptarët, sidomos për shqiptarët e Kosovës. Këtu pranë kemi edhe avokatin e mirënjohur, jo vetëm të popullit shqiptar, por edhe për Amerikën dhe për çdo njeri në botë, zotin Sabri Gjoni, dhe shpresoj së shpejti të jetë avokati në bashkimin e gjithë shqiptarëve. Faleminderit shumë. Ma të parën herë shfrytëzoj rastin që me përgëzu 5 vjetorin e pavarësisë. Kjo ishte një ëndër për të gjithë ne. Bile ne se keme mënu se do t'ja arrim sa e dit. Mirë, por ne shqiptarët e kemi një veti që gjithë mundë në mu marrë me të kalumen. Ja kemi arrit qëllimit, nuk duhet zanë vend pavarësinë e Kosovës, ka trojet shqiptarët që kanë met ende të pa, dhe me thonë, nuk janë pronar ose zët në pronet e veta, kështu që kam shpresë se shteti i Shqipërisë dhe shteti i Kosovës nuk do të na harrojnë edhe ne shqiptarëve të Malit Zi, edhe do të shiqojmë përpara, ndoshta një ditë jam rrimë dhe bashkimit kombëtar, ta kena Shqipërinë natyrale. Natyrisht me aktivizimin tonë, shqiptarëve që jetojnë në Malit Zi. Absolutisht.
Okej, urrit nera, faleminderit. Ju falemderit dhe kalofshi një mbrëmje të bukur. Të dashur bashkëdhetar, këtu pranë kemi zotin Adamion Murataj, një artist tepër i mirënjohur tani dhe besoj se nuk është e nevojshme ta prezantojmë sepse është bërë tepër i njohur nëpërmjet filmit të tij, që ka realizuar regjizurën dhe njëkohësisht skenarin në bashkëpunim me Skenarin dhe producent, skenarin dhe producing. Falja e gjakut dhe njëkohësisht sot jemi tepër krenar sepse zoti Adamion Murataj njëkohësisht ka realizuar dokumentarin për pavarësinë e Kosovës. Zoti Murataj, cili është synimi për dokumentarin e filmit të Kosovës? Dokumentari quhet Today We Honor, sot ne nderojmë. Mendova që është një dokumentar interesant nga pikpamja se si all came together, se si u krijua. Ishte një iniciative Gazetës Illyria me që organizon eventin, tha është 5 vjet dhe është koha ku shqiptarët, domethënë, është momenti që ne të nderojmë ata të cilët kontribuan në çlirimin dhe në pavarësinë e Kosovës. Ideja është që nuk është një dokumentar i Adamion Murataj. Ky është një dokumentar që është bërë me materiale nga YouTube-i, nga gjithë këto masa e madhe shqiptarëve vendosin ato videot e tyre në YouTube dhe ne Today We Honor, do më thënë si komb, paguajmë sot, we pay respect to the people that contributed. Nuk merr përsipër dokumentarit i përfshit gjithë, është zëri im. Ne ishim një grup, unë, James Biberaj, Ruben Avgjiu, jemi krijuesit e këtij dokumentari, që në një farë mënyre përpiqet të përmbledh ato çka ne personalisht respektin që ne ndjejmë për këta kontribues, disa shumë të shquar, disa të panjohur në kontributin që nga demonstrues të ndryshëm periudhave të ndryshme të historisë edhe të këtyre përpjekjeve shqiptare të Amerikës në New York, e deri tek figura si Richard Holbrooke apo presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, që patën një impakt vendimtar dhe ky dokumentar në një farë mënyrë përpiqet paguan respekt, domethënë i bëjmë nderin dhe respektin këtyre kontribuesve. Sigurisht është një temë që është aq i gjerë ku gjithë secili do ketë opinione, po kjo ishte kontributi jon këtë herë, kaq ne bëm dhe me shumë dashuri, me shumë respekt, edhe ajo çka është se është një media demokratike, domethënë, nuk merr përsipër autorsinë e materiale, apo merr përsipër e opinioneve tona për të bërë këtë punë. Jam i lumtur sikur të gjithë shqiptarët të ngrenë zërin, të kenë një prezencë online me produksionet të këtij niveli, domethënë sot është një botë e jashtëzakonshme në kuptimin e mundësive për të krijuar, për të kontribuar çështjes kombëtare. Edhe ky është një puzzle në këtë mozaikun e gjithë shqiptarëve që krijojnë. Kështu që edhe ky eventi, siç e shihnin mes New Yorkut edhe luksozën në kuptimin, e vën komunitetin ton në rangun e duhur. Kështu që e plotson atë mozaikun e eventeve shqiptare. Shqyqyr Zotit tash i kemi pavarësinë e Kosovës, pavarësinë e Shqipërisë, domethënë janë shtuar festat edhe nga komunitetet fetare që janë sa më shumë festa, dhe kështu që festofshim gjithmonë. Mendoni se dokumentari do të shfaqet në Shqipëri, në Kosovë, sepse besoj që shfaqet për herë të parë sot këtu, në 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës? Mua, domethënë, ky është një produksion i Gazetës Illyria. Unë jam komplet i hapur, ky nuk janë xhirime që ne janë bërë ekskluzivisht, është një përmbledhje opinioneve të gjithë shqiptarëve online. Edhe jam i bindur që një pjesë e këtyre emisioneve janë rubrikat CNN-it, BBC-s, produksionet të ndryshme të kanaleve televizioneve të Kosovës, edhe pjesa më mirë shqiptarëve already, domethënë i din ato çka, ne nuk sjellim një opinion të rim mbi pavarësinë e Kosovës, pasi edhe nuk kemi atë, unë nuk kam asnjë urinë as të për këtë kontribut, por që kjo është nderi që ne i bëjmë këtyre figurave dhe do jetë marrëmendja mënyra më e mirë sot është online të reach një wide audience më tepër se çdo televizion që mund ta transmetoj. Më vjen keq sepse cilësia e materialeve janë të YouTube-it, por shpirti është me shumë dashuri, me shumë zemër, sikur të kishim xhiruar vetë, domethënë. Kështu që jam i lumtur që sot eventi hapet me filmin ton, edhe është një kontribut jashtëzakonisht i vogël që në këtë përpjekjen e madhe kombëtare kontributi jonë. Në emër të televizionit Alba Live dhe gjithë teleshikuesve, ju urojmë mjaft sukses. Për televizionin, se folëm dhe më herët dhe do të them që kjo puna juaj, e televizionit tuaj veçanërisht, paktën me aq sa e njohëm që jam afër në New York, nuk lë asgjë më pak se kontributi që kanë dhënë korifejt e shqiptarizmës në fillim të shekullit, përfshi Fajkonicën, Fanolin, e krijuesit e hershëm të Vatrës, e gjithë ata, ajo çka ata bën atëherë jeni ata çka ju bëni sot. Edhe me shumë sinqeritet dhe shkollajt, ta thash dhe më herët, të paragjykosh CNN-in e Fox Channel dhe ku diun, nuk pritet ajo nga ne, por që të mbash një dritë
të mendimit shqiptare, të patriotizmit shqiptare, New York nuk është gjelat. Kështu që dhe ju keni respektin tim më të madh dhe shumë të lartë. Shumë faleminderit që na inspironi dhe neve do të bëjmë të pamundurën që sidoqoftë t'ja shpërblejmë këtë opinion komunitetit këtu në New York. Urime pasi ju keni dhe atë për vjetorin tuaj shumë shpejt. Urimet më të mira. Faleminderit. What is your opinion and first impression about Kosovo? So my name is David Phillips. I'm on the faculty at Columbia University. I head the program on peace building and human rights. This is my daughter Maya Phillips. And we love Kosovo. I've always loved Kosovo for 25 years. I was there when martial law was declared in 1988. And it's wonderful that the United States and NATO protected Kosovo from Serbia's aggression and then helped Kosovo become a recognized member of the international community. So I'm very proud of American diplomacy and of Ambassador Holbrooke, for whom I used to work, for all of the work that we did together to help Kosovo become free. Thank you so much, Professor David, and have a great night. Falemderi shumë. You want to say Falemderi shumë in Albanian? Falemderi shumë. Excellent. Thank you. We love you. Okay. Pra nesh është Dr. Buçaj, kryetari i Shoqatës Vatra, i cili ka ardhur për 5 vjetorin e Pavarësisë së Kosovës organizuar nga Gazeta Illyria, e cili është mendimi juaj, kënaqësia juaj në lidhje me 5 vjetorin e Pavarësisë së Kosovës. Ky është gëzim i madh për gjithë shqiptarët, është një arritje e madhe historike, është realizimi i aspiratës shekullore të shqiptarëve për të cilin janë bërë sakrifica të mëdha, përpjekje të mëdha, është derdhë gjak, është derdhë mund dhe më në fund liria e Kosovës ka mrit. Dikush mund të komentoj se duhet ishte Shqipënia e Kosovës bashku, Shqipëni etnike e tjera, por në rrethanat e sotshme kjo është maksimumi, edhe Kosova e lirë e pavarur do të thotë Kosovë shqiptare, kufit shqiptar nga dal do të zhduken edhe është luftëni për gjithë, është gëzim, edhe ky 5 vjetër është 5 vjetër kremtimi i gëzueshëm për gjithë. Faleminderit dhe kalofshi një mbrëmje të bukur. Gjithashtu dhe kalofshi mirë. Faleminderit. Jam Toni Dovllani nga spektakli Dancing with the Stars. E jeni të shikuar Alba Live. Bashkëdetar, këtu kemi zotin Ken Biberaj, i cili së shpejti besoj nga gjithë komuniteti ka një dëshirë të jashtëzakonshme për të shkuar në Bashkinë e New Yorkut. Zoti Ken Biber. Well, I just find it so amazing that we're here today to celebrate the 5th anniversary. It seems like yesterday everyone was gathered in Times Square to celebrate. I remember even in the 1990s being in college in Washington and joining some of the protests and some of the rallies in support. So today to be gathered together in New York City is just such a remarkable opportunity. My family has always been involved in government and politics, and I hope to follow in those footsteps now in New York, running for City Council here on the Upper West Side of Manhattan. Congratulations and have a nice evening. Thank you. Thank you. Thank you so much. Këtu pranë kemi 2 aktivistë të mirënjohur të komunitetit shqiptar në diaspor, por edhe nga Dibra, nga qyteti nga Tavin. Dëgjuam që zoti Kolari është duke kandiduar për kryetar bashkie të Dibrës. Është kënaqësia e televizionit Alba Live dhe gjithë teleshikuesve të tij që të mbështesin kandidaturën e Ibrahim Kolarit. Zoti Kolari, ndodhemi sot në 5 vjetorin e pavarësisë. Së pari njerë i dëshiroj pavarësi të mirë Kosovës, së shpejti, inshallah, do të bëhemi një shtet i madh, mbasi këtë kanë deklaruar edhe kryeministri i Shqipërisë i Kosovës. Po, une me janar 17 shpalla kandidaturën time për kryetar bashkie në Dibër, i pavarur, që Dibrës që kthejmë imazhin atë si e meriton, mbasi ka qenë një Dibër historike, ju e dini, aty kanë lindur trimat, aty kanë lindur dia, dhe për fat të keq këto 20 vitet e fundit partitë politike kanë bërë dogabime për të cilën më shumë e kanë vendotur interesin e vet personal se sa atë lokal. Dhe kështu që mendimin e Zotit edhe mendimin e ju të gjithëve, unë shpresoj që Dibrën ta marrim në duart tona dhe të funksionon ashtu siç duhet të funksionon në sistemin demokratik e jo në këtë sistem sot që ato e quajnë demokratik, por për mendimin tim as nuk ka
lidhje me demokracinë. Ajo është një anarki për mendimin tim. Ju faleminderit. Ne ju urojmë shumë suksese dhe shpresojmë që së shpejti të uleni në karriken e kryetarit të Bashkisë së Dibrës. Ju faleminderit, edhe ju uroj punë të mbarë, se edhe ju keni marrë një iniciativë me shkollën këtu, zoti Emin është të bërë disa punë në Republikën e Maqedonisë mbasi atje kanë injoruar edhe abetaren tonë dhe unë mendoj se nëse unë bëhem kryetar bashkie do ta bëj të mundshme që edhe në Maqedoni abetarja të funksionon ashtu siç duhet të funksionon, si funksionon edhe në vende tjera. Këtu pranë kemi ish kandidatin për në Kongresin Amerikan, zotin Emin Agriu, i cili sot është edhe njëkohësisht kryetari i organizatës së Pushit. Mbremje. Mbremje. Një fjalim e tha shumë të ëmbël zot Nikolari, fjalimi abetare. Kjo libër duhet me vendohu për fëmijët tona në Maqedoni. Kosova e Shqipnia e kanë bërë një deklarat ta përdorin të njëjtin libër. Unë pranoj se ne shqiptarët në Maqedoni, kur jemi jo minority, jemi majority, duhet të mos e kemi librin tonë. E lëvizja Push iniciativën e ka për ta vendohur librin abetare në shkollat të Shqipnisë. Zoti Egriu, ne sot ndodhemi në 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, ku nderojnë mjaft personalitete të shquara shqiptaro-amerikane dhe një prej tyre është dhe një antar i familjes suaj Egriu. Vëllai Rameliu, po ishte në luftën e Kosovës edhe sot më kanë thirrë muve ta marrë urrimin të atij edhe jemi kënaqur se vëllai tem ka qenë atje, ka luftuar për popullin shqiptar. Edhe unë sot e kom një mesazh se më kanë dhënë fjalim, edhe inshallah mesazhi me fjalimet, goja më del me fjalë të Zotit, fjalë e pastër, për të falenderoj popullin si ka ndihmuar për çlirimin e Kosovës, po e kom edhe një fjalim, unë besoj se ajo punë si ka luftuar vëllai nuk usos, se ala kemi shqiptar të shtipur. I paruar qoftë kujtimi i vllait tuaj dhe i gjithë dëshmorëve që ranë për Kosovën dhe për Shqipërinë. Jo sa të dëshmorët, edhe ato si jenë heroje gjallë si jenë sot, çdo njeri si ka kontribu me jetë, si ka kontribu financiare, është njeri hero për popullin tonë. Ju faleminderit, edhe kalofshi një mbrëmje të bukur. Faleminderit edhe ju për intervistën. Me qënë se jemi në 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës organizuar nga Gazeta Illyria, ku themeluesi kryesori i Gazetës Illyria është zoti Hari Bajraktari. Mirëmbrëma zoti Hari. Sot është 5 vjetori i pavarësisë së Kosovës, ju e keni themeluar gazetën që në vitin 90? Po është një gëzim i madh dhe është ka ndodhur një mrekulli edhe në komunitetin tonë. Komuniteti jonë tash për gjitha këto vite ka hecë shumë përpara, edhe Illyria 20 e sa vite po hecë përpara, edhe pavarësia e Kosovës tash viti 5, besoj se gjithë do ta gëzojmë këtë gëzim kaq të madh pavarësinë e Kosovës, Shqipëria demokratike, gjitha këto shtete, Shqipëria, Kosova, Maqedonia, në tashmë do të shkojnë të bëhen pjesë të NATO-s. Shqipëria është pjesë e NATO-s, Kosova do të bëhet pjesë e NATO-s, Maqedonia edhe pjesë e Evropës në tashmen. Është një gëzim i madh, shumë një gëzim i madh për neve. Ju faleminderit dhe kalofshi një mbrëmje të bukur. Faleminderit për juve shumë, urime. Të dashur bashkëdhetar, është kënaqësi që tu prezantojmë një këshilltare të mirënjohur, Liza Milicaj, e cila ka arritur mjaft sukses mbas diguardit e Mark Gjonaj. Neve sot prezantojmë me një grua zonjë siç është Liza Milicaj. Zonja Liza, ju faleminderit, ju urojmë shumë suksese. Jemi në 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Faleminderit shumë, faleminderit. Çfarë mund të thuash për këtë ditë kaq të bukur organizuar nga Gazeta e mirënjohur Illyria? Këtë ditë janë shumë të gëzueshëm për tonë, jo vetëm Kosovës, por edhe për Shqipërinë. Tonë jem gëzuar, kanë shumë vështirë për 500 vjet se kanë luftuar, e tash e kanë tokën e vet. Është shumë gëzueshëm jem të tonë. Ju keni arritur mjaft sukses, cili ka qenë çelësi i suksesit tuaj? Vetëm me punu tana herët mos më nol, e mos më tre më punua. Cili është pozicioni juaj? Unë jam antare qytetit në Pleasant Valley, New York.
është e bordit, është më nalta, bordi është i Pleasant Valley, më nalta është. Ne ju urojmë shumë suksese dhe kalofshi një mbrëmje të gëzuar. Faleminderit shumë, faleminderit. Këtu pranë kam sopranon e shquar Lindita Mezini Lole, e cila merr pjesë sot në 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës dhe është një nga këngëtarët e mirënjohura që do të këndoj hymnet kombëtare dhe është në kënaqësinë e televizionit Alballaf ta paraqisim para jush. Faleminderit Gazeta. Është është një kënaqësi shumë e madhe të jesh këtu mes shumë njerëzve të shquar, të talentuar, artist, politikan, njerëz të shquar që kanë dhënë kontributin e tyre në pavarësinë e Kosovës. Shumë të kënaqur që jemi mes kaq adhetarëve. Falenderoj, na bëhet qefi për Gazetën Illyria që organizon këtë mbrëmje kaq dinjitoze. Desha të thoshja 2 fjalë dhe për ju Gazeta, unë jam shumë e kënaqur që kam njëjtur 2 njerëz kaq të mrekullueshëm, ty edhe Qemalin, që punoni me dedikim dhe me shpirt për të ndihmuar shqiptarët në çdo event artistik e politik e të gjitha ngjarjet që lidhen me kombin shqiptar. Ju faleminderit shumë dhe ju uroj suksese të mëtejshme nga thellëzia e zemrës time. Faleminderit Gazeta. Faleminderit dhe shumë urime sot në këtë mbrëmje kaq të bukur dhe madhështore.
kënaqësi e veçantë se sot do t'u prezantojmë pjesëtar të policisë së New Yorkut, ku ndodhen mjaft shqiptar dhe sigurisht si televizion Alba Life, për shaka në fakt, ndihemi tepër të sigurt që jemi midis policisë së New Yorkut, ku janë mjaft shqiptar që marrin pjesë dhe është vërtet kënaqësi që ndodhemi midis tyre. Çfarë do të thoni sot për ditën e pavarësisë së Kosovës, kontributi? Po flasim pak kështu anglisht. Just want to say congratulations, and we're very happy to be here. We wish the people the most best of luck and prosperity and happiness. Thank you so much. Unë jam Mbremje Dedushaj. Unë punoj me New York State Police, jam detektiv. Jem marrë me shok për me këshyrë që ta punë e se me thonë me show some support. Jem gëzua me kënë këto, me këtë që ta popull, falëmines krejt, se shumë mirë është këto. Shumë faleminderit edhe shumë urime për pavarësinë e Kosovës. Falëmines krejt. Unë jam Yll Dautaj, Lieutenant New York City Police Department. Happy anniversary, Kosovo. And this is my friend, Ismet Hoxha, detective of New York City Police Department. Would you like to say something? Përshëndetje, gëzuar pavarësinë e Kosovës. Ju falem. Kosova. Shumë faleminderit dhe shumë urime në punën tuaj kaq fisnike. Faleminderit krejt. Unë jam Erdo Shambeta, edhe unë jam në Kosovë, në Tirana. Po, shqiptar. Gjithëtej, si policistë New Yorkut, ju urojmë Kosovës. Më dëgjon apo jo? I urojmë Kosovës happy birthday, gëzuar ditëlindjen, edhe 100 vjet e mbarë në vitë tona. Edhe me një polici më të fortë e me rregull dhe disiplinë. Pranë kemi bashkëshortët Gjakli. Dua të prezantoj në rast të parë bashkëshorten e tij, doktore Shpresa Gjakli, të cilët kanë dhënë një kontribut jo të pakët për pavarësinë e Kosovës. I kam ndjekur vazhdimisht, por mbi të gjitha dua të them se ka një kontribut të veçantë edhe për fëmijët me autizëm. Doktore Gjakli, Mbremje, gëzuar festën e pavarësisë. Gëzuar edhe juve. Gëzuar gjithashtu. E për shumë mote, dhe jemi të përplot me ndjenja, ende disi si duket si ëndra është, a ka ndodhur. Koha po kalon shumë shpejt, jemi të gëzuar që jemi grumbullu sikur gjithë. Me dhënë një përkrahje, me dhënë një kuptim, me festu së bashku. Është kënaqësi që e festojmë së bashku sot të gjithë shqiptarët dhe shpresoj që së shpejti të jemi edhe në bashkimin e gjithë trevave shqiptare në një Shqipëri të vetme. Little bit slow on that one. Ma ka dalë në bashkimin e treva shqiptarëve, se nëse shkojnë në Evropë, do të bashkohemi edhe ashtu dhe ashtu. Po nëse insistojnë mi bashku treva shqiptarë, do t'i frikojnë këj fshit. Mendimi jem është se një popull, një gjuhë, një bashkësi, një gjak. Edhe një flamur. Ashtu. Një flamur. Plotësisht pajtohem me ty. Neve gratë gjithë kemi pas pakas një mendim pak më të përparuar? Po. Më të mbrapa. Po duhet pakas mi drejtu këta, dhe pakas mi përkrah. Neve ju urojmë shumë suksese në punët tuaja kaq fisnike dhe siç e përmenda dhe për fëmijët me autizëm. Po. Jam personalisht e interesuar, se kemi djalin 23 vjeçar me autizëm, e kom përkushtu vehtën në këtë drejtim, edhe pa marrë parasysh sa shkon për para nuk do të alo, sa të ekziston djali im, sa të ekzistoj unë, do të vazhdoj punën deri në fund. Ju falemderit shumë edhe Zoti ju bekoft për çfarë ju po bëni, edhe djalit tuaj i japim vetëm shumë mirësi dhe suksese. Shumë falenderit, ju urojmë një mbrëmje të gëzueshëm sonte. Faleminderit.
mori kuqezi, jam ushtar dhe uqeke, do t'i sjell kombin të liri. Prez pas prezime këto votra, jam miljar sa vete Evropa. Prez pas prezime këto votra, jam miljar sa vete Evropa. No të shojo, ty më toke, ty mi pake, ana loke, se non jam të pavare, në vete shpike, se non jam të pavare, në Kosovë shpike, në Kosovo, në Kosovo, në Kosovë shpike. Dashur bashkëdhetar, siç e shikoni në festën e pavarësisë së Kosovës në 5 vjetorin e saj, nuk ndodhen vetëm shqiptarë që janë brenda diasporës sonë, por ka dhe shqiptarë të tjerë vëllezërit tanë që jetojnë në Shqipëri dhe që japin një kontribut jo të bakët për çështjen kombëtare. Ne këtu sot kemi zotin Kreshnik Spahiu, i cili do të nderohet nga Gazeta Illyria dhe njëkohësisht është edhe kryetari i Aleancës Kuqezi. Zoti Spahiu, ju falemderit edhe ju urojmë shumë suksese. Është kënaqësi e veçantë që sot jemi së bashku. Është një ditë e cila i bashkon shqiptarët. Shqiptarët të cilët pa dallim feje, krahine, idejes, shkojnë të gjithë në një ditë të madhe, në një ditë të madhërueshme, siç është përvjetori i pavarësisë së Kosovës, i shtetit dytë të shqiptarëve në Europë. Natyrisht ne ndajmë shumë kujtime, por ne ndajmë dhe shumë dhimbje. Ajo ditë është fituar me shumë gjak, me shumë undim, me shumë djerës, me shumë sakrificë të mira shqiptarëve, kudo në të gjithë botën, ata shqiptarë të Kosovës të cilët ndezën zjarrin e luftës për liri dhe pavarësi. Një shekull më parë, ata të cilët shpëtuan Shqipërinë dhe garantuan pavarësinë e shtetit shqiptar më 28 nëntor të vitit 1912. Ëndra e tyre u bë realitet pas 100 vitesh. Dhe tashmë ne mblidhemi sërish për të festuar 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Një Kosovë e cila shpeshherë quhet se ka lindur më 17 shkurt të 5 viteve më parë. Ndërkohë që ne kemi dëshirë ta quajmë që Kosova nuk lindi, por rilindi. Rilindi sepse dita e lindjes Kosovës nuk ishte 17 shkurti. Kombi shqiptar ka lindur shekuj më parë, kombi shqiptar ka lindur atëhere kur simbolet tona, kur herojnë tanë vendosën në trojet tona etnike, bazat dhe themelet e një origjine dhe identiteti, për cilën ne sot jemi krenar me qenë shqiptar. Për këtë arsye, rrënjët e një kombi i cili janë shumë të thella, tentojnë që të sjellin në historinë dhe diplomacinë amerikane apo ndërkombëtare, për të kuptuar se ëndra e shqiptarëve ende nuk është përfunduar. Ne natyrisht kemi një ëndër që shqiptarët kudo që janë të gëzojnë të drejtat dhe liritë themelore të tyre, por natyrisht dhe të realizojnë aspiratën e tyre shekullore për bashkim kombëtar. Nëse do ta fitoj partia juaj, Aleanca Kuqezi, ku ju kemi parë shpesh që keni hedhur dhe kandidaturën dhe njëkohësisht juve luftoni për të fituar në zgjedhjet e qershorit, cila është ëndra juaj personale dhe e partisë suaj? Parimi i vetëvendosjes dhe shpreja e vullnetit popullor për bashkim kombëtar. Si do të realizohet parimi i vetëvendosjes edhe shpreja e vullnetit shqiptar? 2 shtetet shqiptare, një komb i cili ka një gjuhë, një kulturë, një histori, duhet shkojë të shprehej vullnetin për bashkim. Natyrisht që bashkimi i shqiptarëve duhet ndodhë përpara se shqiptarët të hynë në Bashkimin Evropian. Ne mendojmë që e ardhmja e një federate shqiptare është shumë më pranë se federata e bashkuar e shteteve europiane. Ne mendojmë se federata shqiptare është e ardhmja dhe perspektiva e shqiptarëve. Ajo do të ndodhë përpara antarësimit tonë në Bruxelles. E ardhmja e ekonomisë, politikës, institucioneve, të drejtat e njerëzit, e një shteti ligjor, e luftës kundër krimit dhe korrupsionit, e një Shqipëri tjetër dhe një Shqipëri ndryshe, me qëllim që shqiptarët mos jenë sërish kombi
më i varfër në Europë, të mos jenë shteti i fundit dhe më i izoluar në Europë, që shqiptarët mos jenë një kombi cili të jenë të mundur nga krimi organizuar, korrupsioni, pastrimi parave dhe nga fenomenet më negative. Duhet që të ndërtojnë një strategji kombëtare të përbashkët. Sot juve jeni ftuar nga Gazeta Illyria, e cila ka nderin të organizojë 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Ç'mund të na thoni për këtë? Gazeta Illyria tashmë është një pjesë e krenarisë së komunitetit shqiptar-amerikan. Gazeta Illyria është zëri i patriotizmit, atë dhe dashurisë, i ndjenjave, i ëndrave dhe aspiratave të shqiptarëve, të cilët kanë mundur që në 21 vite tashmë të ekzistencës së kësaj gazete të bëjnë të mundur që aspirata e këtyre shqiptarëve të mundet të lobojë në superfuqinë e botës, në qeverinë e cila ka krijuar standardin dhe modelin perfekt demokracisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ura lidhse nëpërmjet kësaj dritare të shqiptarëve që është Illyria ashtu siç është. Origjina e vetë shqiptarëve natyrisht është pjesë e krenarisë dhe ne jemi mirënjohës pafundësisht kësaj dritare të shqiptarëve këtu në qendrën e metropolit të gjithë botës. Ju urojmë shumë suksese dhe miru dëgjofshim herë të tjera. Është kënaqësi që sot jemi së bashku. Ju faleminderit. Do këndoj një këngë të cilën ua dedikoj juve, ja dedikoj vetvetes. Është një këngë që është kënduar shumë në Shqipëri e Kosovë. Unë së dija kom kënduar, do të mundohem ta këndoj sonte. Është edhe këngëtarja këtu e cila ka kënduar këtë këngë në Shqipëri, Armëria Hadrëgjonaj. Dhe përshëndes, pra një këngë të cilën ja dedikoj vetes dhe juve. Do të shoh si bie por i flokët e mia. Do të bitëm i dana i një brigjet Brooklyn Bridge. Do të provoj si do që i seremben vetë mia. Do të brel rrugët e Bronxit edhe një vit. Do të gjëzdis premjeve në parkën botanik. Do të shoh si vyshket barjes verne qetët. Do të ndjej dhe ishkin e valve në Atlantik. Do të rri me këjon edhe një ndime. Kështë thot të gjitha ta që erdhen prej ate. Ata nuk e njej se dimrat shkojnë i vit. Shpiti shkojnë atë por extra të besin kënde. Do të rinë në New York edhe në ndime. Kështë thot të gjitha ta që erdhen prej ate. Ata nuk e njej se dimrat shkojnë e vit. Shpirti shkojnë atë por extra të besin kënde. Do të thot, larkë sysh dhe larkë zemrës. Do të ndjej që larkësi me miljen antike. Do të studioj artin e baladave të gurbeti. Do të qej rënë katrore të rejtjes balkanike. Do të rritë në New York edhe një time. Do të shoh si bie por i flokët e mia. Do të vitëm i danë
nej lidh priqen bruk e preq. Do të provoj si e to që sara me vetmia. Në rinë në New York edhe një tima, që shëtonë gjitha ta që e në prejane. Ata nuk e një se tima shkojnë e mi. Shpirti shkon atë vej, por eshtrat me si kënde. Do të rinë në janë edhe një tima, që shtë top në gjitha ta që erne me janë. Ata nuk e një, se tima shkojnë e mi. Shpirti shkon atë vej, por eshtrat me si kënde. Ndodhem midis ambasadorit Zotit Ferit Hoxha, i cili është ambasador në Kombet e Bashkuara këtu në Manhattan, dhe kanë ardhur sot të marrin pjesë në 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Zoti ambasador, të gëzuar festën e pavarësisë dhe ju keni dhënë një kontribut jo të pakët në çështjen e Kosovës, veçanërisht me fjalën tuaj pranë Kombeve të Bashkuara. Çështja e Kosovës ka qenë, është e do të jetë një në çështjet parsorë me cilat merret si misioni shqiptar. Unë personalisht, ekipi im, po mund të them një shkallë më të gjerë, diplomacia shqiptare dhe shteti shqiptar. Është ajo që ne kemi gjithmonë në çantë, në xhep, në duar, në gojë, në mendje, sepse është e lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë me interesat tona themelore, me mirëqenien e shtetit më të ri në Evropë dhe në një sens më të gjerë me atë që na intereson të tërëve me stabilitetin, bashkëpunimin dhe përparimin në Ballkan. Ju falemderit dhe ju urojmë shumë suksese. Të dashur bashkëdhetar, këtu pranë kemi famultarin e kishës katolike Zonja e Shkodrës, zotin Dom Pjetër Popaj. Gëzuar festa e pavarësisë, kisha Zonja e Shkodrës ka dhënë një kontribut shumë të madh në çështjen e Kosovës dhe është kënaqësi që ne t'ju kemi këtu sot pranë në festën e pavarësisë. E vërtet është një kënaqësi e jashtëzakonshme që jemi bashku këtu sonte. Jo vetëm shqiptar, por kemi edhe miq të dashur amerikanë që kanë punuar shumë për pavarësinë e Kosovës. Kjo mbrëmje vetëm është një shenjë i këtij gëzimit, një arritjes të një qëllimi që kemi punuar dhe jemi lutur shumë që kjo ditë të vijë. Dhash Zoti që të vazhdojë kjo kënaqësi në përparim në gëzim të popullit shqiptar. Unë për veti, si thash më përpara, e zhinem këto shumë i kënaqur, ka një prej celebrimeve këto darka kanë me kanë edhe nesër, kanë qenë vatra që do të organizojnë, javën e kaluar kemi pas nesër kish, kështu që të vazhdojnë këto kremtime, vërtet me kremtime të meritume. Rroft Kosova, rroft Shqipëria, rroft populli shqiptar, Zoti i bekov gjithë dhe bekov edhe Amerikën që na ka ndihmu. Faleminderit. Ju falemderit. Gëzuar. Sot jemi në 5 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Si e prisni këtë ditë kaq të bukur? Veton Binakaj prej Deçanit. Është një jubile që vërtet e meriton për të festuar, duke mos harruar gjakun e dëshmorëve të derdhur edhe aty në brezave më pashme që kanë punuar dhe luftuar për interesat tona kombëtare, për bashkimin tonë kombëtar. Në këtë jubile dëshiroj që shteti i Kosovës të forcohet ekonomikisht edhe vazhdohet edhe ushtarakisht, në mënyrë që të rregullohet mirëqenia sociale e popullit që janë tokat tona. Gëzuar festa e pavarësisë. Faleminderit. Quma Grom Binakaj, edhe unë jam për New Jersey. Konsulli i përgjithshëm Zoti Dritan Mishto. Zoti Mishto, jemi në pavarësinë e Kosovës në 5 vjetorin e saj, që po organizon Gazeta Illyria. Sot është një ditë e bukur, vërtet, juve si ndiheni? Unë ndihem shumë i lumtur dhe i gëzuar. Pavarësinë e Kosovës në Shtetet e Bashkuara e festojnë të gjithë, por natyrisht festimi nga Gazeta Illyria, e cila ka një kontribut veçantë për çështjen e Kosovës dhe çështjen shqiptare në përgjithësi, është një vlerë e shtuar dhe tepër specifike këtyre festimeve. Unë ndihem shumë mirë, dua të përgëzoj stafin, gjithashtu edhe
bashkëdhetarët tanë, të cilët kur do heri i përgjigjen thirrjes së Gazetës Illyria për tubime të tilla nëpërmjet të cilave gjithë secili shpreh atë kënaqësinë, gëzimin për vjetorin e pavarësisë Kosovës në rastin tonë. Nga ana tjetër dua të falenderoj edhe televizionin tuaj për praninë e ku do ndodhur. Kjo tregon mbi të gjitha dhe për ndërgjegjësimin dhe përgjegjësinë që ju keni marrë përsipër, të përcjellni komunitetit shqiptar kudo që jeton jetën e tij. Prandaj ju falenderoj dhe edhe si konsullat ne jemi mirënjohës shumë për punën që ju bëni. Gëzuar festa. Është kënaqësi që pranë televizionit Alba Life prezantojmë konsulin e Kosovës, zotin Bekim Sejdiu. Zoti Bekim është krenari e lishme si prej Kosove dhe si prej shqiptar, që sot ne festojmë 5 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Gëzuar. Gëzuar, ju faleminderit shumë, është një moment i veçantë, jo vetëm për gjithë shqiptarët kuptohet, jo vetëm që kremtojmë 5 vjetorin e pavarësisë së Republikës Kosovës, po dhe kemi shumë arsye të kremtojmë, sepse gjatë këtyre 5 viteve si shtet, Republika e Kosovës ka shënuar suksese domethënëse në shumë drejtime. Sot është 5 vjetori i pavarësisë Kosovës, cilat janë ëndrat e parealizuara të popullit Kosovës edhe të Shqipërisë. Shikoni, kremtojmë 5 vjetorin e pavarësisë së Republikës Kosovës, ndërkohë që jemi ende në frymën e kremtimit të 100 vjetorit të pavarësisë së Republikës Shqipërisë. Edhe shekulli i kaluar ka qenë shekulli mundëmshëm për ne shqiptarët, siç e dimë gjithë. Mirë po ka qenë edhe shekulli i triumfit dhe mbjetesës tonë. Një ëndër e madh është realizu. Shqipëria është bërë shtet në fillim të shekullit, Kosova bërë shtet para 5 viteve. Shqipëria është shtet antar i NATO-s në rrugën e drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Kosova gjithashtu ka arritur progres të madh. Shumë bashkëdhetar, këtu pranë kemi një vajzë amerikane, vajzën e doktor Philipsit, i cili ka dhënë vërtet një kontribut shumë të madh, ka shkruar disa libra për Kosovën dhe vajza e tij do që të thotë diçka. I love Kosovo. Unë e dua Kosovën. Unë e dua Kosovën. Unë e dua Kosovën. Unë e dua Kosovën. Unë e dua Kosova. Të dashur bashkëdhetar, këtu pranë kemi zotin Myslymun Losmanaj, një nga veteranët e diasporës, të cilët vërtet kanë kontribuar për çështjen e Kosovës dhe të Shqipërisë. Zoti Losmanaj, gëzuar pavarësia e Kosovës. Gjithashtu dhe gëzuar ju edhe gjithë popullit Kosovës dhe gjithë kombin shqiptar. Se për këtë ditë, me pa këtë ditë, po derë shumë gjak, me kohë, jo sot vetëm sot, po me 100 vjetë. Që si e pruni Zotit, sot të festojmë 5 vjetorin e pavarësisë dhe kujtojmë dëshmorët e kombit që kanë luftuar për këtë kohë. Roft pavarësia e Kosovës dhe gjithmonë u takofshin vetëm për gëzim. Faleminderit. Rnoft inshallah, gjithmonë inshallah një bashkim kombëtar tash, po bashkimi është bën, nuk duhet me lyp shumë se s'di se ku prekim. Bashkimin e kem, shkojmë me vim pa probleme. Kam shumë pak për të thënë për Kosovën. E kam dëgjuar që dikush ka shkuar te vari Adem Jashari, edhe ka thënë që i fjalë, vetëm. Pat u bërë. Kjo mjafton, më në fund u bërë. Është një ditë e gëzuar për Kosovën, edhe për ne që kemi Kosovën në zemër. Shumë faleminderit. S'kam më shumë për të thënë. S'ka përse.
festa e pavarësisë, zoti ambasador? Gëzuar edhe juve. Është një kënaqësi e veçantë për mua të jem sonte këtu, mesin e bashkëdhetarëve tanë, edhe jam i nderuar që po organizojmë festën e 5 vjetorit pavarësisë Kosovës në një medium i cili ka qenë zoni i shqiptarëve të Amerikës, që ka unifikuar zonin e shqiptarëve të Amerikës për një periudhë shumë të rëndësishme kohore. Edhe në njëjtën kohë jemi këtu me nderu punën e madhe edhe sakrificën të komunitetit tonë shqiptar të Amerikës. Ju falemderit zoti ambasador dhe gjithmonë u takofshim vetëm për gëzime të tilla. Faleminderit. Pranë kemi zotin Ekrem Bardha, ish botuesi i Gazetës së Mirënjohur Illyria. Zoti Bardha, gëzuar festën e pavarësisë. Gëzuar. Ju keni dhënë një kontribut të vyer për çështjen e Kosovës dhe të Shqipërisë dhe për këtë ne u jemi mirënjohës. Sot u festua madhërisht. Sigurisht, kjo ishte për të gjithë shqiptar kudo që jetojnë, ka qenë një ëndër që një ditë do të realizohej. Po të them vërtetën, kjo është një rast që historik, që ne duhet jemi kryer lart, që arritëm kësaj ditë që kemi sot shtet Kosovën. Dhe duhet të shtoj që është me të vërtetë e pabesueshme. Lufta heroike si u fitua independenca, si fitua fitoria, ka të bëjë me diturin, mençurin e udhëheqjes të presidentit Rugova, ka të bëjë me luftën heroike të UÇK-s, por një mesazh po jap shqiptarëve. Po të mos ishte diaspora në përgjithësi dhe diaspora e Evropës, por sidomos diaspora e Amerikës dhe Amerika dhe Bushit, 2 Bushët dhe Clintoni nuk do të kishim sot pavarësi të Kosovës. Edhe këtë e them, e kam thënë në disa raste tjera, por duhet të kuptojmë se çdo të thotë se si ne kemi penetruar kemi patur mbështetjen e diplomacisë amerikane në Departamentin e Shtetit, në Kongresin Amerikan, dhe Senatin Amerikan, që presidenti u pind për të përkrahur atë popull që u masakrua nga shovenistët sërbë. Ju falemderit zoti Bardha dhe shpresoj që së shpejti të festojmë bashkimin e kombit. Patjetër. Këtu pranë kemi editorin e Gazetës Illyria, zotin Ruben Avxhiu. Zoti Ruben, gëzuar festa e pavarësisë. Faleminderit. Faleminderit që edhe të mbuluat aktivitetin. Ishte një aktivitet vërtet shumë breslënës dhe neve themi që ëmbëlsira lihet në fund. Veçanërisht më ka bërë përshtypje dokumentari që u shfaq në lidhje për të nderuar të gjithë ata që dhanë një kontribut të jashtëzakonshëm për çështjen e Kosovës. Gazeta Illyria në fakt është themeluar me qëllimin, me synimin për të ndihmuar kauzën e Kosovës në një periudhë kur ishte shumë e vështirë të flisej për Kosovën në Washington. Prandaj ne menduam që i takonte Gazetës Illyria një farsoj që t'i bënte një reflektim për këto 20 vjet punë dhe të gjente rastin me përvetorin e pavarësisë Kosovës. Sigurisht Illyria ka qenë pjesë e komunitetit, ka qenë një armë në duart e komunitetit, një mjet për punën e saj dhe ky ishte një rast, na u dha mundësia që kalojmë si thuash në revist këto 20-30 vjet punë në Washington, por edhe për të kujtuar ata njerëz të cilët nuk janë sot me ne për të festuar. Ata janë dëshmorë nga komuniteti, si për shembull tre vëllezërit Bytyçi, njerëz të cilët kanë punuar në komunitet por nuk janë gjallë sot, që nga Luan Gashi, te profesori profesor Petër Priti. Janë një numër njerëzish, sigurisht ka shumë të cilët nuk mund t'i përmendesh të gjithë, po ne zgjodhëm disa për t'i përmendur. Është gjëna që ngjarje të tilla të festohen duke nderuar për shkak vetëm një person, sepse proceset gjithsesi arritur të pavarësia kanë qenë të gjata, kanë qenë komplekse. Në fillim ne luftonim thjesht për të drejtat e njerëzit në Kosovë. Pastaj erdhi lufta, pastaj erdhi sigurisht para luftës ishte ndërkombëtarizimi i çështjes së Kosovës, ka qenë politika e presidentit Rugova, heroizmi i Jasharit, dhe pastaj ishte epoka e pas çlirimit, gjithsesi u arrit tek pavarësia. Gjitha këto procese kanë nxjerrën pa figura të ndryshme. Tani është e padrejtë që të ndërosh një periudhë dhe të harrosh një tjetër ose një person dhe një tjetër. Kjo darkë një farsoj me idenë e një dokumentari, patëm idenë që
të nderonim disa njerëz, si të Shtetet e Bashkuara në përgjithësi nga që kanë qenë ndihmë e jashtëzakonshme. Shpresoj domethënë kushdo që ka parë përshtypja ishte që ngelen të kënaqur, nuk ka aktivitet ose që të jetë ideal, po besoj në kushtet e komunitetit tonë ishte një gjë e bukur. Aktiviteti në fakt ishte tepër mbreslënës, sepse siç e thatë dhe ju nderuan mjaft njerëz, në fund të fundit u festua 5 vjetori i pavarësisë së Kosovës dhe shpresoj që ky dokumentar të shfaqet në Shqipëri, në Kosovë, në të gjitha drevat e Shqipërisë, edhe në diasporë, jo vetëm këtu në New York, por atje ku jetojnë shqiptarët. Ideja e dokumentarit ishte vetëm për këtë darkë, një fasoj. Nëse do të i realizuar brenda një muaji është një dokumentar i mirë. Ndoshta ja vlen që të shfaqet edhe kështu siç është, por ndoshta nëse do i shfaqet në mjedis më të gjerë, ndoshta do ishte e nevojshme të i shihej edhe një herë pak më me qetësi. Pysin ata pysin dhe si kur e ti, ku shkojnë kosovarët, pse në Kosovë nuk rrinë. Pysin ata pysin dhe si kur e ti, ku shkojnë kosovarët, pse në Kosovë nuk rrinë. Sharit po të gjitën, e si ditë natë, pysin vjeshtë e larta, nuk me lanë rehat. Pysin ato pysin dhe si kur e ti, ku shkojnë të tovaret, pse të to nuk rrinë. Pysin ato pysin dhe si kur e ti, ku shkojnë të tovaret, pse të to nuk rrinë. Detit e lundroj ti të natë, pysin valë të detit, e nuk me lanë rahat. Pysin ato pysin dhe si kur e din, ku shkojnë ulqinakët, pse ulqin nuk rrinë. Pysin ato